është i pafishëm, vetëm për më shumë se një javë, Albert Rama nga Gërqina e Hasit po e blen ujin e pijes pasi që, siç thotë ai, pas rreshjeve të fundit, uji nga ujësjellësi i fshatit akoma po vjen i turbullt. I turbullt, domoni pafishëm, edhe plus i vjen i farere, si i farere keq, i era e ron, i era lloqit. Po detyrohen me ble uji pijes së skripçor pa ble. Kenë problem se Hasit ka rresh në çift. Edhe plus edhe kështu në kushtoj tamam. Që shtuat, se mos të uj i projave, këtë është i mbledhën i... Mas rrëshëv qëfë, se që këj uj në Gërqin është i papishëm këtësisht. Të është më rëmje tjërë për i bjeshke, më gjësi edhe vers nuk ka uj. Dimit kur bjen, kur ka rrëshë nuk pihet, vers kur është fat nuk ka. Edhe si pas Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike dhe Kompanisë Rajonale të Ujësjellësit Gjakova, thonë se në disa rajone e fshatra uji është i papishëm për shkak të vlerave të larta të turbullirave. Pas analizave nga laboratorët tanë dhe IKSHP, ju kemi rekomanduar që ujin për momentin të mos e pinë, sepse parametrat nuk janë të lejuara për konsum deri në një njoftim të radhës, ku kërku Gjakova do t'i njoftoj me kohë se kur është i lejuar që uji të konsumohet. Mirëpo, gjitha kjo nuk varet edhe nga ne, sigurisht që varet edhe nga moti, se urojmë të mos kemi më shija të tillë, sepse do të paraqitim probleme të tjera. Mirëpo, duke parë që koha vetë është stabilizuar, do të thotë parametrat kanë filluar të binë, kanë filluar të binë dukshëm, nuk janë të ngritura aq shumë turbullia siç kanë qenë në fillim të rreshëve. Mirëpo, edhe për disa ditë të tjera uji nuk mund të konsumohet. Sipas Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike në Kosovë, edhe burimi i radavcit, burimi i stogut, burimi i unikut dhe i aninës në klin ende rezultojnë me vlerë